Kujemi ku në muzikë. Kujemi jarë, me së më ka marë malë me të papa. Nalë me e të përshafi. Shajki punë. Hajde mirë se erë, mirë si jeti. Shajki punë. Mirë, mirë, falim. Që pëhetë misioni mërë. Po mirë, mirë, mirë për më doke. Për harë, urime. Falim derit. Urime, si për njëtore për më doke të muja. Bravo. A, pa, urime, pa, urime, pa, urime. Pa, falim derit. E maj na ima. Shema që shalë farë kohë, ka arë kohë, ka të narëve maj na im. Au. Ko, ka, për shama kina metë në Gjakovarë, kina metë më zdore maj na im. A di më farë dasë pa ki po për porën Gjakovë, më shke Zenitishin, Zenel Dolin, Albert Zhubin. Figurat më të bloja më të muzikës, ma, apishem o nejmë. Zëzdi, a i artën a i ma bazja të zyra për ankesa, më falj. A një dhe me zbërtit, shko bo. Ka ke që vërri kështo, vesh për bërtit një. Po, unë i qëta shëkon kone pa uzës, zëtni, nuk kom vak mi të pitë. Po në malë që ki kone më në pa uzës ti. Se nëse pas mi kone më në pa uzës, a? Jo, jo, me në pa uzës, po pa uzës, zëtni. A një shka se ki kone, pëse për A jenë dyet ankesave, pëse për përtet këtu? Po, po. Shko më këtë qeveri visë që e bërtit këtë qytetarve, rëni. Shko më kjo punë, shko vla me të zera qertifikat linjës 2 me të zera sujtë në shalterat ato punu aty. Shko më këtë qërë doktorën, vëndëse me të kontrolu doktorët të në me të mytë të bërtit. Shko në vesh në bankë, vla të presin, mirë dhe të apin kreditin, kur të apin kreditin, të apin dhe i kanë jopë, mi mytë vetën me ta. A mërë këto. Juve, shqiptarve, jo mi ju bërtit, po një ditë e vishë kur t'vina në përshpi aty rehëm, se që të nga kini pru. A pishe ka të nërët, e ka nënë Gjakovën për masë, pa në mërën në shafë mërë. A bën vla në e kush me më karzu, pse vla kanë marë kitë pushtet ka të nërët? A bën vla në e kush me më karzu në kitë shtetë, ku në Gjakovë asot pikë pyqje, sa krytë? Në Gjakovë, Deçani, Prizreni, Gjakovë, që të në mes, Vivian. A pishe? Hajde, ziglitëm në i kushtë, keshë me shtosat katonarëve, hajde, ziglitëm! Shka mërë këmë e feshtu, jo më zemër e me, po shteti sot, katonarët, ja kanë rru venin Gjakovës. Ku e kanë gjuta Gjakovën? Jo, Gjakova, su shku kanë për porë, ta Gjakovën e kanë gjuta në hamën tyres! A za hile me të vetë, diqka, ku e bre që këj hamën tyres, ku i bjenë se fort kumë një për ta? Hamën tyres, a? Po. Në Kosovë, mëra për Gjakovës, o Me katonart, me ju, me faqën e zezë, me krimin, me korupcioni, me leshën e marisë, me këtë zezat. Amërë, amërë. A va ile me të vetë diqka, a po ka bre rrymë që atje të hamami yrës? Jo me ka ble hyrë agregata, s'ki një? Pas një pështu. A pështu? Mirë, mirë, mirë shumë. A pështu ma që shbojnë hajgarë me që, a dima ku shakon Gjakovarë për para? A dima se i ka pas 25.000 punësu me në Gjakovja në konë. Për Gjellani. Ika nina. Ka ika nina. A i kam qëmë me. A i më ka folë unë. Ajë. Se për të ato ajë, nuk jenë ara këto. Oj valohet, fa lëpë pisho të punu këtë pëmdo këtë vetë janë shtatë zjave. E qka për dojnë, qka për dojnë? E, jënë tani unë, ama në nikësi, se këm lu krejtë. Një në këci? A për dhënë kukë djathën të majtën? Qëllë ndu, shama dyja të mijat janë. A bëj me të dhënë unës jam mjekë me profesion unë. A për dhënë asë në bajtën, asë në djathën. A ty kusë dhe më shumë, a për dhënë. Po shumë e kjojde që të tjepe. Urno, gja, muj me, a kisha mujt me të kry puna i zana, me të një muna i zana? Jërë kof, nevoja me të kry punë të kryone. Po, po të thamë shko zërma dojtuar i shpejt, se nas flosëm me femna. O, ojgj, këtu krejt ki punë me mu, s'ka me drejtorin, krejt për këtë zyre përgjigjem unë. A po mërë vesh, a jo me gros, mërë vesh, flasë. A ne, po shkoj për këshyri pra ku është drejtori. Po jaren, qa? Shka ka bënë aty? Që po pres nërën? A i kam shëmu se më të pëjtë nërën? Po ma një mërë për pas vjam këtu? Hes ma delë për mas kohë, hes për së më shërën? Shtu më me dojtë për para dalë që të gjë. Po? Po pro. A një dhe rri. Ha? Ej! Filma... A dilë, se ju vësë zhjetë bes. Kujna si zhjetë bes? U ke kime në rrëpa zanotin, Sara. Bëllë zëtit me që minio. Kur nuk qëtë një push për para, pa po afetimin për mas. Ja ma ja, e ka marë për shtetën katonarët, ashtë të sinamor, një me shka dole ti këtu? Ua dole se, ku më konkuru për drejtër, për më thanë, shka kryje fakultetën e kryta, ma kërë zoranin dikush. Qështë ma e kryve fakultetin? Kur ma e për jatë diskryt ma fakultetë, a jenë veti ti? Arë jo, për i të të këmë kry?
Shush ma për i dirë kryet fakulteta, o ne ima bozi, a koma ne pensë dirë me më qësu, ma se më trajnoj, ka thonoj, ma. A? Shush ma kryet për i ditë, farë fakultete ma ki kryti? Ja kom kryet me gjash menajment. Ka është ma e fakultet, ma, farë, shush ke edhe herë, ma. Menajment dhe finonca. O, ku për mu më trajnoj, ma, hik me se zbesoj, ma, pa, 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 nuk të besoj kurrë për këtë dhe. Po kam argumente, unë jam diplomën kuletë kam. Ku më diplomën? Ku shija parët këtë. Bërmë hey. Ku? Bërmë parët atë janë. Jo, pse më 1000 euro. Bërmë parët. Has më kapë. Toj më. Hey. A bërmë parët më sot sot? Merë më, merë këtë hapi. O çka kamor? Bërmë më. Bërmë vetëm. Bërmë dje. Has më ka tonë sa i goja bona. Kapë merre. Nëse fra kuletën pis. A thash që zhjet mes, i ka tje! Bërë, ka ma vjet, ahoj një keq, i ka tje! A një vetë e marrën e! A topi unë e! Hiq, shko që atjone vetë e marrën! I ka nejt! I këpë tëmë! Mërë mërë! I këtë atje pëtëm! Mërë mërë, a topi unë e! I këpë tëmë! Mërë mërë që topi unë e! I këtë atje se vetë e marrë! Po mërë e tje! Vetë e marrë! Që topi unë e! Vetë e marrë! A dhe mërë, te më mërë mërë. Zotni. Aaaaaah! Ikë pëtëm, së prej! Ikë pëtëm! Ojan! Ikë pëtëm! Ka më kine lukë të të rrë. Ojan! Ha! Zotni, a dënë me ditë cëla është përgjigja juaj? Shka bre, kërë zotë, shka më puna se... A ma bre pash zotin se në katin e parë pëtë një të zoni, ty vestije të folë. O, pro! Në agjën e kam. Hi që kajtë dhe se s'pa bëjke. Zotni, kërkesa juaj nuk është aprovuar për arsye se nuk i keni plotësuar të gjitha kushtet. Po? Po. Shka tha drejtori? Drejtori ka thonë qëto që i thashone. Shka tha? Do është mi krye dhe 2 vjetë shtesë të fakultetit, master. Shka pa thetë për në jemë? Shqyqon, shqyqonim, do të registroni studimet post-diplomike. Aty pastaj do të bëni punime shkencore, 10 punime shkencore... Ta e kënë u shikërinë! Sa të fëtë marrë vetë tajmë? A së përë mahamot, a mund përbunë me fërë shqipë? Më më ka të zu, shka e të thonë? Masterin, që të tregon ajo. Shka? Qëre, te ke kry tash fakultetin, 3 vjetë. Dvyn edhe 2 vjetë shtesë, quhet master ajo. Po, masterin me kry. Me kry? Po. A punë në mas dite që të? Jo, pëse? Të shka e kry masterin edhe vita bi. Kërë më në ka të nërë. Kama, këma i fërë më nejma bazës. Këma i përna ka nëjë në intelektualve mërë, këma i ka të nëjë, shumë po më me kërkeste e mërë. Ku për mua, alo jeti këto a? Shumë ka bëhet mërë, shumë ka bëhet. Qëre, t'kallë dhejën e ty diqka. Ha, shumë po. Ty, edhe Gjakovën bashme, ty i shala ju një mënë zote, që i ka zdi me të thonë. I shala Kosovës një mënë zote, se pa marë po shtetin Gjakovar, të skara ati Zone e zotri, në skem do të kemi frontmenin e grupit të famshëm e të madhë rock Ilirët Shemin. E Shemi, mirë se na erdhe. Mirë së gjitha. Herën e fundit, kur ishe më safirën e spektaklin ton, ke paralajmëruar një bombë të ri, një këngë të re. Cila është ajo? Po, ne në ndërkohë kemi punuar një këngë, titullohet Qaj Mirëvete. Kemi varë njërë minirën, do të thashtë të shkojmë prapë me më Mirëvete. Me këngë të realizuat këngën e fundit qëmë? Ne tash përpunojnë vetëm me Floren Boshnjogun, dhe prej që kemë filluar të përpunojnë me te, vërtet në ka rritë foma. Gjithmonë. Ajo është vërtet i... Po Florenti është kryuar me ju, për vitet të tëra, ka bërë muzik me ju. Edhe na një shumë mirë, dhe
prej që ai ka filluar thashë të bëj këngë për neve, aranzhmone në studion e tij, ne vetëm këtu. Me çfarë po bëjmë promovimin e këngës tuaj të re? Çfarë plane tjera ka grupi Ilirët? Shemi vet. Po, ajo është për ju interesant, se pas shumë vite do të filloj me këndunë për Prishtinë. Me të repertoarin e grupit Ilirët filloj në muajin e ardhshëm dhe duhet ta paralajmëroj edhe një koncert. Se në muajin maj do të jem pas e shumë viteve edhe në Gjermani, se kam pas një problem me pasaport dhe s'ka mujtë të shkoj deri tani. Në esen do të jem me Eni Rajzen, kysmet po thojmë, se ka njerë dhe po prishen turnijat, por besoj se do të shkoj. Unë jam i bindur se do të kaloni shumë mirë, sonte po promovojmë këngën Çaj Mirë Vete. Andaj të gjithë syevesh presin këngën tënde. Thuja ti prap këngës, te ka beku zoti, thuja gjutë në nënë.